Mushkrit janë magjike, shorojnë dëmet nga pirja duhanit, thonë shkencëtarët. Mushkrit tuaja kanë një aftësi gati magjike për të riparuar mutacionet kancerogjene të shkaktuara nga duhani, por vetëm nëse ndalni së piri, thonë shkencëtarët. Mutacionet që çojnë në kancerin e mushkrive ishin konsideruar të përhershëm edhe pas lënies së tij. Por së fundi bazuar në të dhëna të reja publikuar nga revista e njohur Nature, tregojnë se qelizat e pakta që shpëtojnë nga dëmtimi mund të riparojnë mushkrit. Ky efekt është parë dhe tek pacientët të cilët kishin pirë një paketë në ditë para se të hiqnin dorë. Mira kimikate që gjendeshin tek duhani ndryshojnë ADN-n e qelizave të mushkrive, duke i shëndruar dal nga dal nga të shëndetshme në kancerogjene. Studimi zbuloi se kjo ndodhte në shkallë masive tek mushkrit e duhanpirësve, edhe përpara se ata të prekeshin nga kanceri. Mund të konsideroheshin si bomba të vogla me kohë që presin për goditjen e radhës dhe që i bën ato të progresojnë në kancer. Shpjegon doktor Kate Govers, një prej ekspertëve në UCL, Kolegji Universitar i Londrës, saktësisht, se si ata shmangnin shkatërimin gjenetik të shkaktuar nga pirja duhanit është e paqartë, por studiuesit thanë se duket se ekziston një bunker bërthamor. Sidoqoftë, pasi dikush ndalon pirjen e duhanit, janë këto qeliza që rriten dhe zëvendësojnë qelizat e dëmtuara në mushkëri. Doktora Shelorit tha se është një ide vërtet motivuese që njerëzit që ndalojnë pirjen e duhanit mund të korin përfitimet dyherë më shumë duke parandaluar më shumë dëme të lidhura me duhanin në qelizat e mushkrive. Dhe duke i dhënë mushkrive të tyre mundësim për të ekuilibruar disa nga dëmtimet ekzistuese nëpërmjet qelizave më të shëndetshme.